Specialiteti ti janë goditjet e forta. Fal kësaj force që ka, kickboksieri kosovar Berat Aliu ka fituar tituj kampion bote. Titujt për unë ma të rëndësishëm kanë titujt për kampion bote, cilët kanë qenë 2012, 2013, edhe se vjetë maj 2016. Ne peshen deri 76 kila. Garuesi i fuqishëm me prejardhje nga vushtria që jeton në Gjermani që 25 vite, meqin e fundit për ta mbrojtur këtë titull e pati në maj. Kundërshtari i meqit fundit ka qenë John Kallenbach, për tituj kampion bote, më cilën jem shpallë kampion bote. Kam fitu meqin me pik, 5 runda, deri 76 kila. Në K1. Gjermani John Kallenbach, mezi i qëndroi në këmbë e i radhës do të rrahet nga Aliu pas 2 muajsh. Meqi jam i radhës është në 7 orë. Qëllimi jam është me marrë pjesë në Glory, ku marrin pjesë sportistat më të njohur të në botën. Përkundër që është me pushime në vendlindje stërvitjet, po i zhvillon të trajneri Lutfi Mengjiqi, i cili tregon pse prezenca e Berat Aliut ka dobi. Është një motiv shtesë për Garus tonë, pas që dihet Garus tonë në Kosovë nuk po kanë meqe shpesh, që ka shumë rëndësishme, na mungojnë meqet, kështu që çdo herë, sot vjen Berati, do të vjen me një eksperiencë të re dhe normalisht përfitimi i ekipit tonë, po dhe federatës përgjithësi. Për Mengjiqin e nxënësit e tij, Aliu vlen shumë. E kickboksieri 31 vjeçar premton se do t'i shkatroj kundërshtarët posa të futet në kategorinë kryesore të kickboksit Glory.